أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل عملنا كلها صالحة وبوجهك خالصة Allahun Gjellëshanu e falenderojmë, ata e madhrojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë salavat, salam, paqja, mëshira Allahut, qoftë mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti deri ditën e kiametit. Vëllezër të nderuar, nësët do të flasim rreth një teme të ngatrimit të vlerave. Atëherë kur ngatrohen vlerat, kur të mirës i thunë të keqe, dhe kur të keqës i thunë të mirë, dhe mbetë njerëzit të hutuar, zdin ka t'jam bajnë. A thu valë, këshu është ma mirë, apo t'a bëjmë si e kemi bua për herë, apo t'a qëjmë ma ndryshe, se bua t'a ka ndryshu o modernizu, apo qka t'bëjmë. Pastaj o vlezër të ndëruar, këshu mbetën loj bëtë kuptimesh dhe si cili mendon apo dikuja kap mendja kështu apo ashtu dhe bohet qull. O vlezër të ndëruar. Omeri radiallahu anhu thot, kunna kaumen e dhellen Allah, ishim një popull të cilin në kishtë nënshmuar Allahu. Jo se Allahu dëshiron di këta nënshman o vlezër të ndëruar. Mirë për njerëzit e ndjekin rrugën e nënshmimit dhe ata nënshmohen. Dhe s'ka ndodhi te ata, dhe më thonë të lexosh për historinë, para ardhjes së pejgamberit alayhis salam, shiqon çudira dhe sende aq drastike dhe dramatike që s'ta kap mendja se mund të ndodhin në mesin e një shoqërie, që e vritte, e mbytte, apo e varroste të gjallë dikush vajzën e ti. Ta mbisi shtonë, në kur ndodhen dikun bot, dikush varoset, i gjallë shka thomë, kjo është kulminacioni i masakrës, kulminacioni i masakrës. E qka do t'i thush një njeriu cili vbijen e vetë, është ti në vërë dhe të gjallë dhe varosen. O vlezër të ndëruar, ka dasht Allahu Dhul Gjelal, që në këtë edukim, apo në këtë nivel të vedijes e populatës e asaj kohë, të qonë një pejgamber që i ndryshon botë kuptimet e ta. Dhe bubo një revolucion i mëth që pastaj ki popull, ka që i egër, ishte shembulltir dhe mbetet shembulltir deri ditën e kiametit, se çdo kush ka mundësi të përmisohet nga e mira. Kur ka mund, çaj që e ka varros vajzën e vetë të gjallë, ai të bëhet një musliman i mirë, pastaj t'i jape shembull botës dhe të jetë i drejtë dhe i mëshirshëm, më i mëshirshëm për vetën, do të thonë për qerit, sesa për veten e tij, atëherë pse s'mundim ne, o vëllezër të nderuar, kur flet me njerëzit tonë, çka thon, s'mundem unë. E unë jam plak mo, sa shif me trit, ta trit le bëjnë mo diçka. Ose i thu diku qoftë bab apo nona apo qoftë gjisha, thot lije be birti i rije, unë nuk mund të ndryshoj. O vëllezër të nderuar, në Islam ka një send që njeriu nuk duhet të ndryshoj në atë që është i sigurt në iman. Edhe në punë të hajrit nuk bën me ndryshu. Nga sa o thot pejgamberi alayhis salam, njërit prej sahabëve, la tushrik billahi wa in qutilta aw hurik, asnjëherë mos i bën shirk Allahut, edhe nëse të vrasin apo të kallin. Se vdekja që ashtu është, do të mirë të shpirtin i ditë. Edhe në qëfë se ti urdhrohesh që të dalish për fesë, Allahu të asë njëherë më se prana. Me gjithë se ka një tolerancë nëse është në pyqje njëri që të vritët, të bëj kufër me gojën e ti, si që kemi të regu, jo me bindjen e ti, Allahu ja falë këtë mëkat vetëm për të shputu jetën. Dhe më thonë e ka përmente dhe Allahu në Kur'an që si ka ndodhë të pengameri alisa. Mirë po vlezër të ndëruar, rëndësia imanit dhe bindjes në të mirë, si kur i tha pengameri alisalam, sahabiu qoku të vetë, kul amen tu billahi thumë me stëkim. Thuaj i besovë Allahut dhe përqendron atë. Dhe bo në guximtar dhe çfarëdo ere le frije, çfarëdo rime le vije, çfarëdo ideologjie le kalonë, çfarëdo pushtetesh le vim, ti dhe i është musliman dhe kudo që të jesh ke frikë Allahun nga sa jo është me ti dhe ti i besan Allahut Dhul Gjelal. A ki e gjamija ti ku jeti, nuk është me rëndësi ti i besan Allahut.
aki e hoxhëllar dhe xhamat edhe vllazën edhe këshia ti, ti beson Allahu dhe i ruash haramit. I ke thonë, o Allah, të besoj, o Allah, unë të besoj dhe ti të nështrohem dhe ndaleseve të tu, të tua u largome dhe në qëfë se në Australi të qenë kuskas një musliman, ty duhet jesh ngulitur në ta. O vlezër të ndëruar, kjo është ajo imani që ti duhet jesh ngulitur. Po ka sende të tjera të cilët njeriu shpesh herë, jo që nuk është i edukuar, po nuk mund t'i dije njeriu të gjithë sendet. Ai duhet të mundohet të përmisohet nga e mira. Ashtu si u përmisun sahabët dhe të ne muslimant nuk kemi ndryshime shumë. Dikush thotë unë jam nervos, unë s'mundem. Pse po vllaz mundesh? Çka nervos mund të hiqet, pse s'an hiqet? Erdh njeriu te pejgamberi alayhis salam dhe i tha ja Rasulullah, më këshillon. Sa la taqdha, mos u nervozo, se e pa se ke kjo është një mungesë dhe çka kjo mungesa te ti që është se ti nervozohesh bi gairi hak. Më nervoz. Edhe hajta mbis njerëm. Çka i tha atij pejgamberi sa më tha mos u nervozati. Tha diçka tjetër ja Resulullah. Do të thon kët lim të këto kinse kët punë së në rregullon dikon tjetër këshillon. Tha jo jo, tha la taqdab. Nuk e këshillon tjetër sem pejgamberi sa. E këshillon për çkët një pengesë që e ka njeriu. Secili njeriu ka gatë një pengesë dhe secili njeriu duhet lufton me pengesën e tij dhe dobësinë e tij. Njeriu e din mas mirë ti vetë vetën. Nuk ka nevojë dikush të thotë te ke çka këtu një mangësi. Secili i din mangësitë veta më mirë se sa mund ta dië dikush pi jashtë. Mirë pa njeriu nëse e sheh një mangësi, mos i thot vetë vetë se shejtoni thot s'mundesh be. Nuk mundes, s'ka shans. Ti s'ka shans drishosh, ti moje plak, sa vjet i ke bue. E kjo ka dash kur ke qenë fëmijë, jo vllai dash. Kurdo mundet njeriu të përmisohet nga e mira dhe mund ta ndryshon bot kuptimin që pastaj jo të ndryshon vetë vetën. Ka mund dhe me thonë një ideologi e pejgamberit alayhis salam që nuk rrjedh nga ai, por rrjedh nga Zoti, ndryshoi ideologjin dhe botën, o vlezër të ndëruar, dhe i dha mend të gjithë botës. Pastaj, o vlezër të ndëruar, shpeshherë e keqja të njerëzit bëhet e mirë, mbulohet. Apo interesi pak shumë shpejt i jep pasaj të keqës e favorizon dhe e ngren. Pejgamberi alayhis salam ka bërë një dua, shpeshherë ka bërë këtë dua, dhe mba një amend të vlezër të ndëruar, saj nuk i ka bua për kotë. Kjo dua ma shumë na duhet neve se për nga merit Allahut, nga saj kishtë e garan se Allahut dhul gjelal dhe ta përforcojnë në fejnë, dhe dhe ta ruaj, dhe aja ka ruajtur Allahut dhul gjelal. Allahumma arina l-haqqa haqqan warzuk në tiba'a. Urzot na mundëso që të mirën, ta shofim mirë, dhe ta punojmë atë mirën, të shkëm bas të mirës. Wa arina l-batile, batilen warzuk në qtinaba, dhe na mundëso që të keqën, ta shohim si të keqën dhe të largohemi për të keqës. Vëlezër të ndëruar, ajo që i rejnë njerëzit dhe i mashtron njerëzit, dhe pastaj njerëzit vrapojnë mas asaj për deri sa i ka ndryshua dhe ideologjit dhe vlerat e njerëzve janë në interesin e dënjos. Në interesin e dënjos. Nëse ka dikush pushtet dhe pushtet është një i madh, të gjithë njerëzit e duan, të gjithë e respektojnë, pse se filoni është pushtetar, ki meriton çdo respekt. Nëse një musliman i vogël me një qysh, kërkush nuk don ta shoh, kërkush nuk dëshiron që t'i bun izmet se thot kja be një njëri shumë i dobet, i varfër, skas, familja, sen, që atë i nuk është i zoti për punën e vetë, qka mund në bunë e neve? U vlezër të ndëruar, ki bët kuptim është i gabuar, nuk është bërt kuptim islam, dhe të shohim se si për kone për nga mirit që dëshirëm këtë bët kuptim, të largëm për mesit muslimonve se nuk e ka prej ardhjen për nesh. Kjo është për gjahiljetit të vjetër tek arabët. Dhe ja pa në sherin kësaj, kur ata nuk mundëshin që t'jem bashkë, për deri sa gjësë cëla kabile lufton të tjetërn, për shkak se si cili e ndin të vetën matë privilegjuar dhe lufton të tjetërin. Vlezër të ndëruar, nuk dahan njerëzit si pas autoritetit apo pushtetit të tyre. Nëse ka dikush është kryetar partije, deri gjithë ka qenë kërkush se ka njëf kërkush. As kush si ka nga rendë për mas. Momenti që ai buhet i njohur, atëherë çka buhë njerëzit për mas, se pale çka buhë. Çka dhe shpërndana e njeri. O vlezër të ndëruar, erdhën të Omeri radiallahu anhu, Ebu Sufjani, kush ishte Ebu Sufjani? Ebu Sufjani ishte komandanti Mekazve, prej ardhjen për familjes Kurejshve për mandhejve. Edhe erdhën të Omeri radiallahu anhu, në kohën që Omeri është halife. Edhe erdhën disa prej sahave për dhe një qështjet konsultohen me Omerin. Dhe në mesin e tyre është Ebu Sufjani, është Bilali radiallahu anhu, i cili kishte qenë rob, është Abdullah ibn Mesudi, i cili kishte qenë çoban bari i Mekës, edhe në mesin e tyre është Selman el Farisiu, një njeri pa familje ka ardhur prej larg, prej Persie, edhe është Suhejb Rumi, një njeri nga Romakët, dhe më thonë ka ardhur prej Romakëve.
Edhe tha Omeri radiallahu anhu, le të hi i pari Bilali radiallahu anhu. Kujtoj Ebu Sufjani se nuk e din Omeri radiallahu anhu se dhe Ebu Sufjani është këtë dira atë. Së n'hin këtë me njëherë, se cëllë e ka halin e vetë. Edhe shka tha, le të hi Bilali radiallahu anhu. Atëherë hiri Bilali. Edhe pastaj tha, le të hi Suhejb Rumi. Edhe hini, edhe Ebu Sufjani me njëherë, e kështë pranu Islamin, ishte musliman, dhe çka tha, thuj Omerit ati që ishte të dira, tha thuj Omerit se këtu është Ebu Sufjani. Okej, a i shkoj njëri umrenda dhe i tha Ebu Sufjani pra të dira, tha dëshënën qof. Tha mirë që është, tha thuj let hi e Selman el Farisiut. Hini edhe Selman el Farisiut. Atëherë filloj të skuqet fytyra Ebu Sufjani. Pastaj tha thuj let hi Abdullah ibn Mesudit. Abdullah ibn Mesudit qobanit. Subhanallah, tha ti ka rujt delet e mija, ki ti e para mija, la haule vë la kuat e lem. Subhanallah, dhe unë nërvëzu Ebu Sufjani, tha wallahi, se kësha ditë se që këtë mund të abonë Omeri. Mu, të parin e Mekës, talonet fundit hinë mrenda. Thët kës, ma ka kap mendja mu se mundo dhe kjo. Kishte o vlezër të ndërruar, kishte hinë Islam, mirë po ende nuk ishte edukuar si duhet, si ku që i tha një sahabiu tjetër për nga mirë a.s. Inne ka imrun fika emrun minel gjahilije, ti e një person që endet kanë me gjahiljet, vlezër të ndëruar, musliman që janë vlezër, pse i dha për parësi Omeri radiallahu anhu Bilalin në qerve, me gjitha ai ishte në Meke i zi nga Abisinia dhe robë, pse i dha për parësi, nga se kur ai torturohësht edhe gurin e math në barkun e ti, dhe vdekja ishte parasive të ti në temperaturë, mbi 50 gradë i shtrirë në shkretin, me gjithat gurë në bark dhe i lidhur, dhe e shajnë dhe e refin, a i thonë të, wahidul ahad, a i është një Allahu, Allahu është një, a i torturohësht e qëri qëshin, ta qëri qëshin, ta mirë ndërhije, hajshin buk, pishin uj, edhe e shifshin torturu dhe qëshin. Atëherë ju kur qësht e ki vunë të për Islam, vlezër të ndëruar, Allahu në Kur'an ka thonë, inna akramakum, inda Allahi atqakum, më i miri prej jush tek Allahu është më i devotshmi. Ai që është më i devotshëm, ai është më i mirë. Dhe Omer radion duke menduar se ky është më i devotshmi, i jep prioritet atij, nga se kur Omeri ende se kishte pranu Islamin, Bilal i rriheshte. Edhe atë nuk buan presa ajtë dera. Kështu vlezër të ndëruar, duhet vlerësohen njerëzit me iman, dhe të gjithë janë te Allahu. Dhe me thonë, të ne duhet me qenë të gjithë muslimanët të njëti të rangë. Me gjithë se pengameri Allahut, kur ullështë në më një mejlis, ullështë ati ku kishtë e vend, dhe thonë sahabët, nuk e vërenim se kush është pengameri kur vinte një tjetër. Se nuk e hipshin më nërë, të e pengameri Allahut, një shkallë më tërma që në kitë pipash dhe të shofim të i kështëm. Jo, me gjlis kurin të pengameri Allahut, nuk dalohaj prej tjerve, për deri sa dhe hijret kur bëni pengameri Allahut. Njerëzit para njerëzve, të gjithë duhet të jem vlezër dhe të barabart, mirë po të Allahu di një vlezër të ndëruar, të më di një këtë jemi të barabart, edhe në qëfë se njën është krijetar, edhe qëtëri është minister, edhe ku ta di qëtëri është mbret, apo ku ta di qka është, dhe më thonë të gjithë duhet me jetu të barabart, si kur që në ka urdru Allahu dhul gjelal, mirë po të Allahu më shumë vlenë, mund të vlen një rob më shumë se sa një ministër apo se një krijetar e kështu me radhë, dhe ne duhet me i vlerësu njerëzit sipas imanit. E kështu o vlezër të nderuar, e dërgon Omeri radiallahu anhu Selman el Farisiun udhëheqës në Kufe. Nëse një njeri është i madh dhe pasanik, sikur që kërkun jehudët për një pejgamberi të kohës së tyre, thanë thuj Allahut na zgjedhë një mbret fort që të luftojmë ne. Edhe Allahu kur pas gjithë thë, si e Zoti e zgjodh ma fukara ampinesh, a nuk ishte dënja ma i pasur, ma i fort. Jo, thë Allahu ka pak e ki aftësin e luftës, e ka e din se qëfar aftësie i ka dhonë Allahu, dhe e din Allahu se qëfar njeri u është. Edhe aje ka zgjethat, nuk e zgjodh pëse është pasur, nuk duhet i pasur i për këtë qështje. Për këtë duhet një strateg lufte edhe një njeri i devoqëm. Edhe Allahu e zgjodh të devoqëm dhe strategën. E njerëzit si vlerësojnë të tjerët. Thot ki ka pare, si të ki e të pare, ki ti bëjnë muhabet, ki ti mlidhe në kolla. E din, thot njoni, thot o ullë me një njëri të pasur atjetë, ne, dhe thot, e din me cilën jem hunç, e din me cilën bëjnë muhabet, unë, ej, me cilën bëjnë muhabet, pale që ka me ndu ki se Obama ka shkuat të kajë kafja atjetë, ne, dhe me thonë me cilën bëjnë muhabet, pëse një njëri shumë i pasur, ke ne ka pare, subhanallah e ladhim, o lezër të ndëruar, pasuria është, një nimet i Allahu dhul gjelal për cilën do t'japin logari thët për nga meri alehi selam të varfurit do t'hin para të pasurve 500 vjet gjenet
se skapase llogari ku e fitove, ku e harxhove. Ma kollaja ka i varfuri, sa i pasuri. Ndoshta te Allahu mund të jetë një varfur më lart se i pasuri, po ndoshta ki që ka pas pasuri, ka bua hajër më shumë, mund të jetë në grada më të larta sa i varfuri në xhenet, nga sa që ka dhënë më shumë, ki s'ka dhënë çaj shumë, s'ka bua punë të mira. Pastaj u vlezër të ndëruar, vlerësimi tek Allahu dhul xhelal është sipas devotshmërisë. E çompi nga Omer radiallahu anhu Salman el Farisiun, prej Medine e qënë që të bëhet halife, do më thonë, më këmbës në Kufe. Edhe kur e qënë Kufe, presin popli Kufës, vinë një letër sa Omer radiallahu anhu, e ka zgjedhë Selmanin që të jetë një shok për nga merit, që ajtë të jetë të ju udheqës, një njëri devoqëm, një muslimani mirë. Edhe presin njërëzit, dhe vijë shtash udheqësi, si dhe vijë, ata dunë që udheqësi të jetë një buri fort, i hishët, i bukur, i veshët pedant, shkone me kuaje, me bodyguarda, ku ta di, ku të mrija, gjithë habitën krejt njerëzit. A e pa e veç farë ka kanë. Edhe pritë se dhe vijes ka, pritë se u vnu. Tha, si be tha, ki u vnu, ki më këmsin që e ka qua meri. Dhe kur e shofin, kalon një u tharë ati. Edhe e pjesin, ndalin, o ti filon, kur e shohin një njeri me gumar. Thunë, mëse ke pa, thot, atë më këmsin që e ka qua meri, radiallahu anhu, thot, prej Medine. Thët, kusha është ajë, thët Selman il Farisiu, thët qaj e mune, qaj më këmësi, me gomar ka arë, subhanallaj, dhe me në vënu, u dhe se me gomar, dheri sa të mërije në Kufe prej Medine, sa kilometra i duhet, subhanallaj, si kur u bije pi zemre një sen, nuk është bashaj, ne kërkuishim një burt mëth, një burt hishët, shëndosht, fort, i ri, dhe me thonë pare shumë, vije këtu të nabone, shka dhe të bone, vlezër të ndëruar, nuk bën hajër, fizionomia, inna Allahe la janë dhuru ila suarikum, walakin janë dhuru ila kulubikum u amalikum. Allahu nuk shqeqan në fizionomi të juja, pa Allahu shqeqan zemrat e juja dhe punet e juja. Nëse një njëri o zemr mirë, edhe bun pun të mira, i bun hajrë kitë njerëzve, dhe e panë se shfar hajri të madhë, buni Selman el Farisiu. Tregon njoni për në Kosovë, është buni një komision, i kuj deputetet që në të pak naqur, kam bua një komision që për fond dhe shtes të deputetve. Pse? Për shkak se ata kitë pedant që në mashallaj, ata në për Evropë hecin me bicikl shkojnë pun, kini pa, dhe më thonë deputet me bicikl shkojnë pun, të ne Mercedes S-Class për matë fortit pa tjetër, dhe ndezin shkojnë e shoferi e kalë para kohë, se këshu i dumë, në për hije i dumë njërzit, jo për pun dhe kualitet, për i dumë për hije, nuk i dumë për iman, dhe pastaj me imanin e tipu në hajrë, po ku dalë atje të ambushe njëherë, të ambushe ekranin e televizis. Subhanallah, çka ndodhën gëbëjnë fond shtesë, se pak i kanë rogat ata. A popli nuk ka të hanë e bukë, vlezër të ndërorë. Kur në të njëjtën kohë, ndërko, bëjnë vetvrasje, disa pjestarë të UÇK-s bëjnë vetvrasje. Pse s'ka bukë të hanë ai? Po ki që e ka zonë karikën a gjë, nuk i delë rogat, 2000 euro për shembull si dalin ati, ati duhet fond e shtesë, vlezër të ndërorë. Edukimi i njerëzve duhet të bëhet me zemër. Kur të ndreqim njerëzve zemrat, o ndreq edhe trupi edhe gjimtirët edhe sjellja, ajde të bëne hajrë kamos, thot një dietar, dalimi mes neve dhe sahave është një plom. Jo një plom për këshu, po thot për këshu. E vëndon dorën të zemrë dhe të barku. Thot një plomë, ne punët i kimi për bark, për interes të barku, si cili që qënë të mbushë barku në vetë, ata si cili kanë investu që ti ndreqë zemrat e veta. E kure kanë ndreqë zemrën, jo ndreqë punët dhe jo ndreqë shoqëria dhe jo ndreqë dasen. Vlezër të ndëruar, këshu regullu shteti në kohën Omerit, këshu gjithajo perandorie fuqishme dhe të gjithë jetonin të lumtur, subhanallahu ladhim. Pastaj o vlezër të ndëruar, njëherë ishte Selman el Farisiu i ulur me një vend dhe njerëzit si cili krenoheshte me prejardhjen e ti. Unë jam Kurejsh, Kurejshet që janë të daluar e këshu me radh, Kurejshet kam vlera që ka thonë pejgamberi alayhis salam, e si do qëfë si cili lavdrohet dhe në mesin e tire Selmani. Thë hajna të rego pak për familjen tëndë, vlezër të ndëruar. Që ki Selman el Farisiu kishte qenë djali i ati që e kalë të zjarin, zotin që vamban të zotin e persve gjallë. Dhe më thonë persianët, adhuronin zjarin, me gjusi ishin. Dhe që ka ndodhte, ki që e kalë të zjarin, që duhesht a i zarmi tjetë non stop i kalur, nuk duhet shimet. Nuk duhet asë njëherë shimet, pëse se drita e largon të keqen. Dhe më thonë e mira dhe e keqja, drita është e mira, teri është e keqja, dhe me dritë ne duhet të amajnë një dritë non stop dizet, kjo ishte ideologi e prishet këtë e këtë. Mirë po, ki person që e kishte këndër të ambane tjetë për gjegjës i zjarit, ishte njëri
do me thonë autoritativ, ky është ai që na ban Zotin gjallë, e ban zarmin në stapkallët, është kujdes, edhe do me thonë baba e Selmanit, vetëm Selmanin e kishte gjallë, pare sa dush, pushtet sa dush, shka dush, të gjitha dëshirat mirë pa jo vlezër të ndëruar, me vite bërë uthim që ta kërkon ushqimin e shpirtit, që ta gjej knatësin e Zotit të ti. Ky është qëllimi i ati. Dhe kur erdhaj në Medinë dhe njerëzit lavdrohen dhe krenohen, thajna fol tipi familje, çfarë familje modhe, tha familja jem, atë me që krenohëm unë, tha është Islami. Për çat, pi Persije, ka shku në Sham, Siri, pi atje është robru, edhe ma në fund u shitë si robë Selman el Farisiu, vetëm e vetëm që ta gjenë në pejgamber të fundit, që o dashtë vije Muhammedi a.s. dhe ki, tha unë ajo me cilën krenohëm unë, tha ajo është Islami. Ska nevoj, tha unë të krenohëm me sendet kota. O vlezër të ndëruar, atëherë kur njerëzit e vlerësojnë të pasurin, edhe çka shumica e njerëzve me pasurinë e tyre, dhe më thonë që arin dhe u zhbua idol, dhe më thonë nëse ka pare, ki të lavdrojnë, edhe ti duhet investosh që të kesh pare, për pse o vlezër të ndëruar, si kur të kishte qenë që të kesh pare dhe të bëjsh hajrë, të këshëndrit zemrën, pare se me i pas pare të ndorë, të këshëndrit zemrën, para se me i pas pare të ndorë, dhe të kishte qenë hajrë i mëthë. Nga se ai cili e ka ndrit zemrën, si kur që investon sahabët, edhe pasta ju erthe dhe pasuria bon hajrë të mëthë. Por si kur ti marrish parët, para se me undret zemra dhe investimi të jetë vetëm në fitimin e pareve, atëherë njeriu me parën e ti dëshqyqon si të lavdrohet, si të bën e pushtet, si të nënçmon e qirit, si të bëjun ma shumë se kje dhe të të regoj qirve se ju shkitin i ma të vogël se unë, shka mund të bëjun usë ju se mbën i këshua me ratë. U vlezër të ndëruar, investimi duhet në zemrë, në edukatën, në mbushjen e zemrës me iman. Nëse kështu investohet, atëherë do të jeshehet, dhe me thonë hajri edhe pasuris, edhe të gjithë që qerve. Pastaj o vlezër të ndëruar, ishte një Ruhi ibn Zimba, një njeri që kishte pushtet në kohën e Omer ibn Abdulazizit, apo Abdulmelik ibn Mervanit, ishte thonë një personit pushtet dhe i shkonte në haqë. Dhe kur shkoj në haç, e pa një njeri se saher që ndalishin rrug, pushonin, njoni largohet a gjemeni që është falë ka dire gjatë. I ranë si njeri i devoqëm, tha muslimani mirë, masha Allah tha sa i mirë. Edhe shka ndodhi, e thiri tha devish me mu tha dhe ham drek, dhe dreka pushtetarve si ishte full, e kur s'ka hanë kështë ushqime, si ham pushtetarët. Tha jo, Allah faliminderit shumë, tha boni selam, tha ti pushtetarit, tha se une, jam niftar dikun tjetër. A, i thonë ati ej, nuk vinë thonë drejkë se aja gjiro ka është niftar dikun. Tha let vijë atëherë niftar. Tha jo, tha se këshkoj këtë i kush që është ma bujarë se ti. Tha kush është aj ma bujarë, kush mund të të bënë ndërë më se të bënë. Tha ta jo zotë im Allahu. Tha nuk ka nevoj të difte kitë tjerve ej, i kina bo dark filonit se kia gjiron, edhe kitë njerëzit ta morin vesh, kitë të mshofin si unë ha iftar. Une me zotin tim dhe hamen i qësh e din zotin se unë agjinoj. Atëherë tha subhanallah, kjo tha ullja me njerëzit autoritativ që kam vepru mas autoritetit, mas karikës, tha ata i mbushin barqet e tire edhe e kalon shprastinën e zemrave tire. A tha si kur tja këshanis si ki ma herët, tja këshanis shumë herët a në unë të bëj i badet si bon ki, ja kishte lakmi i këti i badet që u vlezër të ndërua. Kur e pa o meri radiallahu anhu një njeri e ndëgjoj, kaloj pran shtëpive dhe i hestën e për Medine, e ndëgjoj një njeri falte në mas natën. Ki që e mbush zemrën me iman, a i ta mbush shoqërin me hajrë, me hajrat, o vlezër të ndërua. Ta mbush të bije hajrë dhe në shoqëri. Thëtë Omeri radiallahu anhu, dëgjon, lexon namaz natën dhe qanë në një shtëpi, dëgjon të qajturit duke falë namaz. Askush nuk e shef, edhe din të shtëpia e ku jesh. Edhe mas disa ditve e thiri filanin, tho filan, tha ti të kam zgjedh që t'jesh udhëheqës me një ven. Tha, kam zgjedh t'jesh udhëheqës. Tha, o vllai dashur, o merr, tha o halife e muslimanve, tha unë nuk vlej për udhëheqës. Tha të kam pas se ti je i devotshëm. Njeriu i devotshëm bën hajër dhe ti duhet me shku atje. Subhanallahu vëllezër të nderuar. Në një kohë kur erdh Abbasi axha i pejgamberit alayhis salam dhe i thot ja Resulullah, o i dërguar i Allahut, na bën edhe neve, bën mudën i udhëheqës, çka keçu është zgjeru shteti islam, disa shkojnë për bledhjen e zeqatit, disa buën për gjegjes filan vendi, njonin taif, njonin atje, dhe zgjidhen udhëhecit, tha bom edhe mu dhe nisen, tha kur më skurko pushtet, o vlezër, jose Abdullah ibn Abbas ishte njeri pa edukuar, mirë po vlezër të ndërhuar, nëse njeri investon fillimisht
kërkon që ta mbush zemrën me iman, atëherë do t'i mjafton, ati do të jetë i hajrit dhe dobishëm, sikur që ka thënë pejgamberi sa'am, besimtari si shiu, kudo që të shkon, nëse ai e ka zemrën plot me iman, atje do të bën bereqet. Ku të bjerëshi? Në shkretin me rashi, dhe shofi se shkretin a do t'ja fillon gjelbrimit. E kështu musliman të vëllezër të nderuar, do të ndryshojmë bot kuptimet e tyre dhe investimet e tyre, jo të jenë në përkarike, që ti ul të bëhem unë ministër dhe këtë qerit vin të mlusin mu, të mshofin. Dhe më thonë, unë të arri pushtet dhe qeri të më kërkojnë mu, dhe më thonë edhe unë e ti e më shumë vazhna, që shumë njëri i ma se pa mu se më bëjnë kur gjo, për të kërkojsh devoqëmëri, pastaj nëse Allahu të aje pushtetin, dhe t'jesh i hajrit dhe dobishëm. Dhe kërkojnë bushqen e zemrës me iman dhe me takvallëk, dhe me devotshmëri, pastaj nëse Allahu t'i jep pasuri, me atë pasuri këtë bëjsh hajër të madh, elusim Allahun dhul gjelal, që ta shohim imanin si send më me vlerë për të cilën duhet të investojmë dhe ta ndjekim të bëhemi besimtar të devotshëm, inshallah.